Festoj me ofertat më të mira vetëm në Eliab. Vajlule djeli 1.29, pomes pomfrit 2.25, 5 tortila 1.5, keks kamel 69 cent, bambil marshmallow 19 cent, boronic 29 cent, salveta bonito 25 cent, belux 1.10, poç elektrik 69 cent, peshqir 3.29. Festojmë bashkë me fëmijët, na vizitoni më 1 qershor dhe përfitoni pije falas. Ju mirpresim në Eliab.